Kam qenë kandidat në qarkun e Durrësit, bashkinë e Krujës e kemi fitu. Fushkruja pas 18 vitesh u ngjyros blu për shumë kohë, është një nga qytetet duhet thënë që është lënë totalisht pas dore tani, sepse kemi qenë bashki dhe me pa drejt në 2015 na kanë kthyr njësi administrative dhe një nga kauzat e mia në rast se do hyja në parlament ishte rikthimi i fushkrujës bashki. Kjo ishte një nga idetë që unë kisha dhe kjo s'ka lidhje me PD-PS. Të gjithë qytetarët ishin pro kësaj, domethënë që të kthej bashki. Kam marrë deri tani mbi 8120 vota në qarkun e Durrësit dhe kam qenë kandidati i parë në Republikën e Shqipërisë që kam kërkuar rinumërim. Me datën 14 maj, 3 ditë pas zgjedhjeve, ndërkohë që do numërohej diaspora, unë ju drejtova Kasit që kërkoja rinumërim. Dhe Kasi më rrëzoi faktikisht në atë ditë për arsye procedurale, pasi nuk ishte shpallur tabela përmbledhëse e qarkut Durrësit që unë mund godisja domethënë rezultatin. Më vonë kam vazhduar kalvarin tim. Ilir, nuk e di nëse e ke parasysh kodin zgjedhor, por kodi zgjedhor i pamundson kandidatit që të rinumëroj votat. Pra është një kod zgjedhor që duhet hedhur në koshën e mbeturinave. Është një kod zgjedhor pa pikë vlere, për arsye se ne kemi qenë listë hapur. Jo vetëm Auloni, po edhe kandidat të PS-s, kandidat të çdo lloj partie tjetër, që minimalisht duhet të kenë drejt për me pa votat e veta në një proces që kanë objeksionet e tyre. Ajo është normale. Po, kodi zgjedhor e pamundson sepse këta e kanë shkruajtur kodin zgjedhor në mënyrë të tillë që kanë të drejtë vetëm subjektet politike të kërkojnë rinumërim, jo kandidatët. Fal, Aulon, por këtë kod zgjedhor ka qenë marrëveshje e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Unë kam thënë gjithmonë. Pra kanë rënë dakord për këtë kod zgjedhor. Ky kod zgjedhor është kodi më i shëmtuar zgjedhor dhe këto do të argumentojmë dhe besoj se do dalë. Jam dakord, por ç'përgjegjësi ma partia ku ju jeni pjesë e saj. Unë po flas çfarë mendoj unë dhe si e shikoj unë kodin zgjedhor dhe për këtë po bëj një betejë dhe këtë betejë nuk po e bëj për mandatin tim, po ja u them me sinqeritetin më të madh. Unë ndoshta nuk kandidoj më. Unë këtë betejë po e bëj që çdo kandidat tjetër që do jetë pas meje në zgjedhjet e ardhshme. Ti do kandidosh prapë tash. Po flas parimisht. Dhe çdo kandidat tjetër që do vinë në zgjedhjet e ardhshme të ketë drejtën për me pa votat e veta. Kaq e thjeshtë është më burr. Nuk na vjen asgjë e keqe ne nga transparenca. Ne do hapim votat, do t'i verifikojmë. Unë kisha të dhëna që votat e mia ishin tjetërsu. Prandaj ju drejtova KQZ-s që të merrja pamjet filmike. Dhe i mora nga KQZ-ja pamjet filmike dhe kam parë votat, Ilir, kanë qenë dy momente të numërimit. Momenti i parë numërohet vota ndërmjet subjekteve politike, mbyllen kutit dhe rihapen për të numëruar votat e kandidatëve. Unë kam parë votat ndërmjet Partisë Socialiste, Partisë Demokratike dhe 9 subjekteve tjera që kanë marrë pjesë aty dhe në ato momente kam shquar dhe votat e mia. Kam parë që në disa kuti votimi m'janë marrë vota.